I want to welcome you to our photographic exhibition here tonight. This is the final phase in a project that we've been working on for a few weeks with our senior schools, senior secondary schools network. Romantizme për ata që nuk i kam tatuar ende, unë quhem Joan Berry dhe është doktoresha e shkencave botanike në Tiranë. Ajo falenderon emër të shkencave botanike për pjesëmarrjen tuaj sot në këtë ekspozitë që është faza finale e një projekti që Shkencë Britanike ka realizuar me një doktorish dhe i cili ka zgjatur për disa javë. The theme of the exhibition is that we asked young citizens of Tirana to show us their Tirana and to give us an idea of how they feel about the city in which they live, but in a creative way. Tema e këti projekti dhe ekspozitës në fjalë është praktikisht kërkesa që ne ju bëm të rinjve që jeton në qytetin e Tiranës, të na jepni një opinion të tyre për vendin në të cilin jetojnë, duke dhënë një dëshmi për këtë në një mënyrë kreative pra nëpërmjet fotografisë. We actually, as well as being an exhibition, this is a competition, and we actually had over 500 photographs. Por përveç faktit që kjo është një ekspozitë që do ta shikoni, kjo është organizuar në formën e një konkurimi. Dhe në këtë konkurim u paraqitën më shumë se 500 fotografi. We can't show you all 500 this evening, but we have a sample from about 100 people, 100 photos here. And we will let you all go and have a look shortly when we've done a few more introductions. Sigurisht që ne nuk mund t'i paraqisim të 500 ato fotografi sonte këtu, po sot gjithë kemi një përfaqësim të atyre më të mirëve. Well, I would like to say a few thank yous. And the first one is to Elbez Kusha, who is our photographic consultant and curator and